Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Kurora e suksesit. Kurora e suksesit është ajo kurorë e cila ndodhet në një hapësirë të madhe ku gjuha dhe gjymtyrët e tjera vihen në lëvizje me më të thjeshtin adhurim, por duke fituar shpërblim të madh tek Allahu i madhëruar. E ky adhurim është përmendja e Allahut dhe lutja e tij. Njeriu ngrihet lart nëse e shfrytëzon gjuhën e tij në bindje adhurim, por nëse ja lëshon shejtanit frerët e gjuhës, atëherë hidhet me fytyrë në xhehenem. Gjuha është mjeti kryesor për adhurimet më të thjeshta që shpërblehet më së shumti tek Allahu i madhëruar. Rreziku i gjuhës është tepër i madh. Profeti, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, i tha Muadhit: "A nuk do t'informoj për majat e çështjeve? Ajo është lufta për hir të Allahut. A nuk do të të informoj për atë që i përmbush të gjitha këto?" E kapi gjuhën e tij dhe tha: "Mbaje këtë." Muadhi i tha: "O i dërguari i Allahut, vërtet do të llogaritemi për ato çka flasim?" I dërguari i Allahut tha: "Tu bëf nëna kurban, o Muadh. Pa nuk i derdh njerëzit me fytyrë në xhehenem gjë tjetër veç gjuhës?" Tirmidhiu. Vlen të përmendet këtu që termi i duaz dhe dhikrit shpeshherë përmendet bashkë në Kur'an, duke u favorizuar dhikri, përmendja e Allahut. Siç duket, shumica e lutjeve janë dhikr në vetvete, si për shembull lutja e Junusit në barkun e peshkut ose lutja e profetit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, në raste fatkeqësish, në të cilat nuk kishte asnjë lloj kërkese për dynja apo ahiret. Dhikri përmbledh dhe leximin e Kur'anit famlart, dhikrin e mëngjesit dhe të mbrëmjes, dhikrin pas namazit dhe atë para ose pas gjumit. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.